Zhvillohet ndevja e radhës së këshillit bashkiak me 5 pika në rendite, ku projekt vendimi parë ishte vijimi i miratimit të kërkesës së personave që do të vazhdojnë për procedurën e privatizimit të banesave shtetërore që kanë mbetur të paprivatizuara. Miratohet gjithashtu projekt vendimi për krijimin e këshillit artistik kulturor, një tjetër projekt vendim ishte edhe ai i miratimit tabelës honorareve të shpërblimit të personelit jashtëm i angazhuar në veprimtaritë dhe projektet e qendrës kulturore të bashkisë Pogradec. Projekt vendimi tjetër ishte për miratimin e nivelit të pagave të punonjësve të bashkisë dhe ndërmarrjeve në varësi të saj. Gjithashtu, Këshilli i Bashkisë Pogradec me propozim të Komisionit për rregulloren e Këshillit Bashkisë vendosi të miratoj rregulloren e këtij këshilli, kryetarit të këshillit dhe sekretarit. Çdo rregullore më parshme nga hyrja në fuqi e këtij vendimi shfuqizohet. Kjo rregullore i nënshtrohet ndryshimeve të herpasershme kur bëhet e nevojshme. Më pas u vijua me një rishqyrtim vendimit Këshillit Bashkisë Pogradec për disa ndryshime në akt marrëveshje numër 18 datë 31 i parë 2012 për vendosjen e taksave dhe tarifave vendore tek ndërmarrja ujësjellës kanalizime të kthyer nga prefekti. Këshilli i Bashkisë me propozim të Komisionit për rregulloren e Këshillit Bashkisë Pogradec vendosi të miratoj rregulloren e Këshillit Bashkiak për marrëdhëniet e Këshillit me publikun dhe mediat. Në këtë mbledhje u bë gjithashtu miratimi i kërkesës për shtesë në vlerën e dëmshpërblimit për Kastriot Zenelin, të dëmtuar nga rënja e zjarrit në banesën e tij.